Mirë, ndjekim edhe pak sekonda, pak u menë situata që po ndodhim. Si në kryeqytet, jemi dhe me pamjet në Elbasan. Ka lëvizje të policisë, por nuk është e qartë. Është lëvizje për të pastruar, ka dhe përplasje në kryeqytet. Shikoni edhe disa protestues që po gjuajnë policinë. Edhe zoti Noga në krye. Pra kemi edhe përplasje e para, me gjitha të izoluara. 2-3 veta janë, nuk është se është në një gjë e jashtëzakonshme, pra gjithsesi jemi në kuadër të normalitetit. Deri tani. Policia shtetit legjale. E ndjekim pa koment. Shtyje legjale. Bravo. Bravo. Shtyje më dera të shtyje tut. Hajde. Shtyje më dera të kafera dhe kafera. Ka bele fascisti. Policia e pushtetit. Të gjitha të veshur me uniform përfaqësojnë interesat kriminale të bandës së Elbasanit, të bandave të Durrësit, të bandave të Shkodrës dhe të gjithë Shqipërisë.
sepse drejtuesi i tyre që i ka urdhëruar është emërtesë e krimit organizuar. Është rast unik në botë që krimi organizuar emëron drejtorin e policisë dhe japu është reagimi. Sikundërse i NIP-i i Spiro Konekës me NIP-in e Enverogjës kërkojnë që të provokojnë qytetarët. Po ju arthem me shumë seriozitet. Surreli do tjetë destinacioni dhe nuk do ketë narko polici që do të mbroj Surrelin nga revolta e qytetarëve. Ne nuk përiqemi. Asi përgjigje nuk përiqe. Ka vetëm një sa përgjigje. Ka vetëm një gjë. Shtruken drejtues të policisë shihen dhe nxjerrin ja. Nxjerrin rilindas që kanë veshur me uniformë dhe që i shesin për policisë shtetit. Kjo është kur ti teket opozitës. Kur ti teket opozitës. Jemi në mos binet civile. Ori ju ke topi, mos a i bore të e ndonë. Okay, one,